flasim sërish për protestën në Tiranë, sonte është nata e 16, por lëvizje ka dhe jashtë vendit, pasi diaspora proteston në fundjavë ka pasur disa tubime para ambasadave dhe konsullatave, mes tyre edhe në New York, ku ne do të flasim për më shumë se çfarë ka ndodhur atje, me mikun e emisionit tonë, zotin Sadri Kortoçi, për ta theksuar aktivist i Partisë Demokratike. Zoti Kortoçi, përshëndetje dhe faleminderit. Përshëndetje, mirëdita. Përshëndetje mirëdita nga Tirana, atje është mirëmëngjes për t'ju thënë, por si ishte protesta në fundjavë në New York? Protesta ishte e mirë, e konsideroj atë mirë e masive në vërtet, por krahasim me javën e kaluar u duk se ka më pak interesim. Po thoni. Koha ka qenë shumë hapur në vërtet. Njerëzit tash kanë filluar me shku nëpër pushime, nëpër plazhe. Por një konkluzion që nxjerr nga protesta personalisht, ndoshta njerëzit nuk pajtohen me atë, është se nëse protesta nuk përshkallëzohet, protesta ka për të shu një lloj sikurse në Beograd. Beogradi, studentët kanë dalë me mujt tanë edhe në fund sot është presidenti aktual. Ajo ka përdodhur në Shqipëri nëse protesta nuk krijon një formacion politik, një elit drejtuese që të kërkojnë që merren vesh me Ramën, jo të merren vesh kuptimin e fjalës se ai nuk pranon dialog, por thjesht ke një përfaqësim. Nëse themi formacion politik, të krijon edhe një parti politike, nëse ashtu kur vjen momenti kur shkojnë ke kutia votimit, ata kanë përvotu ato subjekte politike që janë në fuqi, që njihen. Pra ju thoni që tani duhet bëhet betejë nga brenda, pasi nga jashtë e dha rezultat. Absolutisht. Unë mendoj se Rama nuk iken nga pushteti pa forcë. Ai me paqe nuk iken. E ka marrë pushtetin, nuk du me thy socialistët e nërshëm, Partia Socialiste ka ardhur në pushtet me luftë. Po ishin 1 milion vota në Sadri me luftë. 1 milion shuplaka. Kur po flet? 2013. Dakor, por u vranë 4 veta në bulevard. Edhe në 97 u mor me luftë Po flas si e shoh unë. Që jam i krahut opozitar, krahut të djathtë, si më thon. Por po i lam gjitha ato, po flasëm momentin aktual. Edi Rama nuk iken, po nuk iku me dhunë. Ai është njëri bullizues, ai është njëri ordiner, ai është njëri që kam pas gjumë më të moderuar, Sadri. M'fal? Protestuesit kanë pas gjumë më të moderuar në Tiranë. Protestuesit janë paqësor, janë djem e vajza të reja që rritën të 30 vitet e fundit, askush nuk e don dhunën, askush nuk e don problemet me policinë, se dhe policia janë vëllezërit tanë, janë djemt tanë, janë pjesë e atij populli. Por problemi është se për hir të detyrës, për hir të asaj rroge që shërbejnë për fëmijët e tyre janë detyruar me bë punën. Siç duket, nëse nuk përshkallëzohet. Përshkallëzimet janë me milion metoda që me detyrua qeverinë me dhënë ndërheqje. Mora vesh që një deputete e Partisë Socialiste, Mariana Koçiu, e para, si duket, ishte tregu se është ndoshta ka pak rënjë malësore, edhe tregu burnesh që ka lënë vijën e partisë, në kuptimin e fjalës se e la mandatin e deputetit. Njerëzit nuk kanë, po flas këta që janë rreth Ramës. Asnjë nuk ka shtyllë kurrizore që dalin një të ta kundërshtojnë. Po janë kaq servila, kaq të ulët në kuptimin e fjalës që pajtohen me çdo gjë që bën Rama. Edhe sikurse se theksova javës kalume, duhet me qenë 10 veta ose 20 veta që me thonë, m'fal, se kjo gjë është gabim, këtë ka bë mirë, po këtë ka bë gabim.
nga që kena shku kështu për 30 vite, 35 vite, disa njerëz kanë dalë në rrugë protestojnë, thotë që s'ka mundësi, që 35 vite me të njëjtin njerëz, si nga krahu i parë, si nga krahu i dytë, që me bë civilizma dhe mos me ngrit kushtonin. Kjo është e keqe, se metoda e për shkallëzimit ka mënyra ndryshe, mundë me bloku komplet rrugë, sikur kanë bloku dje autostradën, aeroportin, me paralizu qarkullimin. Vjen një moment që Rama jep dorëheqje, se po si përshkallëzun, po si kriju një informacion politik. Kryeministri tha sot që kjo protezë na djerë më të fortë se kur. Po pranej kryeministri që kanë ngritë gjithë shqiptarët, ku do janë në për gjitha bendet e botës që kanë ngritë kundër. Se kryeministri mendon se njerëzit janë dele, ai quajti dje e pash në aty podcastin e tij, i quajti budallej, gomer. Ashtu i quajti gjithë ata shqiptarë që kanë dalë në rrugë sot. Por çdo diktator, çdo autokrat ka një fund. Ai e shef domon fundin e tij, sikur i shoh gjasat, ai ka për të përfunduar në burg ose ka për të arrëtis nga Shqipëria. Me gjithë ato krime, me gjithë ato afera korruptive që kanë ndodhur për 13 vite në qeverisin e tij, ai dy rrugë ka, ose shkojnë kërkojnë azil politik nga këto vende që janë autokrate, ose burg nëse drejtësia vepron përfundojnë pranga. Shkoj ke Veliaj. Është çik vështirë që të parashikosh, Sadri, çfarë rrjedhje do marrë tani e tutje protesta. Sikur se thash, protesta nëse nuk përshkallëzohet, nëse nuk krijon një formacion politik. Unë e shoh protestën që njerëzit kanë për të lodhur, është kohë vere, njerëzit kanë nevojë më shumë me pushu në plazh, me bë një ditë në plazh, 2 ditë në javë. Ju vi njerëzve vetë se çdo njëri që është në protestë ka pothuajse familjarë janë jashtë shtetit që vinë kohën e verës, edhe do shpenzojnë kohë me ta. Edhe vjen një moment që kur shef që s'ke leadership, nëse protesta nuk ka leadership, ajo ka përshku për të ul ritmi i saj. Unë e pash dje në New York disa njerëz që organizojnë. Se organizojnë, thjesht është informacione nga Facebooku, nga këto mediat, e përcaktojnë se ku ka përqenë protesta. Unë nuk kam qenë, si me thonë, nuk jam i përgadit me folë në publik, kështu në për media mundë me folë gjithë ditën, por problemi më afruan, më thanë, hajde, merë mikrofone dhe na i thuj 2 fjalë. Por unë, në vërtet, kam qenë nga ata që kam marrë në mbrojtje të ideve të mia që kam pas për djathtë në Shqipëri, për mënyrën se si votohet, mënyrën se si në demokraci duhet me shku gjanat, edhe kam qenë një nga ata shqiptarët amerikanë që kam marrë në mbështetje të Partisë Demokratike në Shqipëri në vitin 2021, korrekt? Kur ishte kuvendi kombëtar që Berisha kontestoi elektoratin se kush ka më shumë përkraje, a ka Lulzim Basha apo Sali Berisha. Sali Berisha. E kjo ndodhi me njëherë masi Sali Berisha ju dha ja ndalun të drejtën e vizës për tarë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe kam qenë ndër parë që kam thonë kjo